sikur të mos mjaftonte fakti që ka dy vajza me probleme mendore dhe babain të paralizuar prej 5 vitesh. Banesa e Saligurit nga fshati Belesov Berat u përmbyt nga vërshimi I përrojt. Reshjet e shiut që ranë gjatë 2 ditëve të fundit bën që uji I përrojt të depërtonte brenda në banesë dhe ambienti I shtëpisë të kthehej në një pellk të madh baltë. Problemet ekonomike janë farkëtuar prej vitesh në supet e Saligurit, ndërsa shkatërimi I banesës duket se I ka dhënë një goditje të rëndë. Me lot në sy, kryefamiliari apelon për ndihmë për të strehuar familjarët e tij, ndërkohë që tregon për orët e tmerrit. Erdhi lumi. Por I shumë shtëngatë që këtijeve do të mbytëm të gjithë, me zi të zonë plakon 100 vjetë që të paralizuar, dhe që fatë, këtu kemë I lurë. Të 99 plako I smurë, e o fjetë këtu, ne pa gjumë fara, ne s'kemi një tarë basë. Nuk në dalin tjerët, për fshime, për smundi, për ilaqe, që fatë dhja, dhe plako 100 vjetë qarë, I paralizuar 4-5 vjetë. Kryeplaku I fshatit Ismail Hysa shprehet se familja ka nevojë për ndihmë pasi është një nga familjet me probleme më të mbreta sociale në të gjithë zonën. Kjo është një familje patriotike, familje mirë, po është një familje që vuan me të ardhmen, dhe kjo nuk I përballon dot jetesën. Duhet një ndihmë për mendimin tim në qarku që kjo familje të shikohet, të largohet nga ky vend, të bëhet një strehim. Të kërkoj një ndihmë e madhe nëpërmjet deputetëve, pandarë politike e majtur prej diasporës, që kjo familje të ndihmohet, që mos përsëritet me, që mos ndodhin aksident në jetë njerëz. I moshuari I familjes shprehet për gjendjen e vështirë ku ndodhet, ndonse nuk mund të bëjë asgjë për ta ndryshuar. Nuk qëndroj dot në kom se më dhem në zemër. Këtu isha në dhomë në dhe. Ujtë më prurin qoni këtë e më ka. Apeli kësaj familje, e cila kanë mbetur në qiell të hapur dhe ka nevojë urgjente për ndihmë, shkon drejt të gjitha institucioneve, bizneseve dhe çdo personi që ka mundësi për t'i ndihmuar.